kontinentale dhe nuk mund të jetë një fuqi globale. E vetëmja, i vetëmi shtetë i cili potencialisht mund të jetë një fuqi globale dhe mund të sfidoj shtetë e bashkora, vazhdojnë të ngelet Kina. Si e tilë në 6-7 vitet e fundit, objektiv ose kërcenim kërësori shtetë e bashkora ngelet Kina në long tërë. Kina fësi, se kur temi armikja, do më thënë gjithmonë në mëndje të vjenë lufta, Êshtë... do të ketë luft ekonomike me Kinën, mund të shkoj dhe në konflikt të armatosur, për shkak të Tajvanit, për momentin, si mund tjetë... Për momentin, lufta është ekonomike, ajo që prezidentin Trump ka deklaruar në, në një luft të rektare, por, kuptohet, shtetët bashkora, Kina është duke uritur ushtarakisht, por, fokus i kryesor i, i shtetë bashkuara dhe alatë e saj janë duke e, e, e kufizuar fuqin u shtarake të në detën e kinës u igore dhe në Tajvan. Për aqë kosa kina nuk ka garantuar sigurin e saj të aferme, si që detën i kinës u igore dhe Tajvani, nuk mund të zgjerojt për te i këtyre apsirave. Dhe po të shikojmë kina nga pikpame u shtarake është e kufizuar geografikisht në këto apsira. Gjisesi, Uh, uh, objektivë si qësash, e i vetë një shteti cili mund të sfidoj uh, ushtarakisht apo në të gjithë dimensionet e sigurisë shtetë e bashkora, ngellet vetëm Kina. Vetëm Kina plëcon ato i gjasht kriteret të cilat i ka përcërkuar uh, strategu detar mahan një qindë vite më parë. Pra vetëm Kina mund të i plëcoj këto kushte. Dhe si e tilë, të dy këtë zgjedhjet që ka bërë, si Waltz edhe edhe Mark Rubo janë e, njërës të vendosur për të, të, të kundërvën fuqisë së kinës në rritje, gjithashtu dhe Iranit, por Mark Rubo ka dhe, e, është edhe një anti-kubanezi vendosur për shkak edhe të originës të ti. E, në lidhje me Izraelin, kuptohet janë bështetës të fuqishëm të Izraelit, kurse të këqështë e Ukrajines kam për që kanë një pozicion tjetër në lidhje me Trump. Mm. Do më thënë janë më të moderuar, Rubio të ka deklaruar që në filim që ka qenë një agresion, jo vetëm e, pushtimi pa dy vjetë më parë, por edhe që e krimes, ka qenë një agresion, ka, ka folur për më e Ukrajinës, jo vetëm për të cënim të interesave ekonomike amerikane, por dhe të cënim të interesave amerikane. Pra sulmin e Rusis nda Ukrajinës e ka përcaktuar si një cënim të interesave të shtetëve dhe bashkurat Amerikës. Kuptohet sot, a, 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 Trump është duke mbledhur besnik, mm -hmm. Rubio apo Waltz apo të tjerët, janë njërës besnik, por që ndoshta në vizionin e tyre kanë disa diferenca me Trump. Besnik, por ama, për shumëll, nëse i referohem i Rubios, por edhe Waltz janë quajtur edhe ndoshta si kontribuesit më të mdhenja, po njerëzi që arrin të kryojnë konsensus me atë që konsiderohet që cilësot në Amerikë drituës dy partijak, pra kanë drituar komisioni, inisiativa, gjyra që kanë bashkuar bashkë republikan dhe demokrat, ndoshta në vizionin e Trump, besuar, maga, janë njerëz të <laughs> besuar, parë në kuptimin e, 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 e jo vetëm të kraut Trump apo të Republikan, kanë dhe një loj besu shmërije. Shko si është problemi, Trump kam për shtypjen që me zgjedhjet që po bën, është po na të regon që mës, e mësoj mësimin nga raundi parë. Duhet të kuptojmë që në, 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 në presidencën e parë, pati disa dorheqe për shkak të leadershipit të ti për shkak të problematikan një mm -hmm. një nga doreqet më të, të bujshme ka qenë doreqet e sekretarit të mbrojtjes Matis. Kjerdi për shkak të konfliktit nga tëreqet në Siri, pra tëreqet autoritare, arbitrare, e vendosën një një njënshme, pa konsultime nga Trump, në Siri, nga Siria dhe dhe bëri dorheqen e Matis. Matis ishte një nga njërzit më të besua në të dy kratë. Në atë kohë thoshin, ne edhim, demokratët thoshin, ne edhim që kemi president Trump, po jemi të qetë se kemi Matis në departementin e mbrojtjes. Ose dorheqaj që bëri sekretari këshiltari i sigurisë komptarë, janë katër këshiltarë, janë katër këshiltarë që kanë nëndoreqen. Dhe naturisht që këtë rat Trump e ka mësuar që duhet jetë më konsensual, duhet të pikrish të zbatoj atë të parim. Që është gjithë tjetër kur je, kur nuk je në shpinë bar. e barë. është gjithë tjetër kur je në shpinë e barë, sepse deri tani a ka retorika e ti ka qenë për të mbledhur vota. Dhe kuptojt për të mbledhur vota në një diversitet të tilë, si që shtetet e bashkuara në faktë pati një fitore të jashtë zakonshme, me i diversitet votash, gjithë që duhet kishtë një retorik disi, do më thënë, të, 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 që të bënd të për vete e njërzit. Ta shtia i do të ullet në, në karigen e presidentit, ajo është një karigen të zetë, kuptohet që presidentit nuk është vendim marës, dhe këtë radhë a i besoj do të kuptohet që është qelë si vendim marës, mm -hmm. jo vendim marës, ka disa institucionet cilat janë, në Amerikë ka një kultur të, të të konsoliduar prej shumë vitesh që uh, mund të përmblidhe vetëm përmblidhe vetëm sh... në një procedur që e procedura për veni në qështje të siguris komtar e cila për, përfshin shumë institucion shtetërore, si qështë departamenti shtetit, departamenti mbrojtjes, si ja apo këshiltari sigurisë komptare, senati, dhoma mm -hmm. e përfajsusve, pra të gjithë taj e lojtarë të cilët dëgjohen, janë këta të cilët ravizojnë vendimin e presidentit dhe në fund presidenti në bas të opcioneve dhe merë një vendim, por nuk mund të marri, nuk mund të prodhoj presidenti vendimin, a i do të zgjedi midis opcioneve që japin këto institucione. Dhe pikërisht, Këtë besoj që kë, presidenti Trump këtë gjë e ka mësuar që uh, duhet jetë më konsensual, duhet jetë më zyrtar, më i, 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 i koordinuar me administratën, dhe si e tilë ne do të shikojmë që në fakt vendosja e, e figurave në pozicion e kyqe, në tregon se cila do tjetë tendenca e qeverisë Trump, po themin në mardhenin në tërkomtare. Mm -hmm.